në stilin e Purple Music. Majfesti sivjetëm do të zgjasë 4 ditë, duke filluar nga 28 prilli e deri me 1 maj. Të na jena ekip i madhe edhe kujdesemi për kënaqësinë e gjithë secilit që ka me ardhë aty. Do me thonë, Isne është me hip-hop, Gamble Mania është me hip-hop, DJ Banks gjithashtu. 69 e ka një stil pak mjaft unik, që të cilën ata kur të dëgjojnë, shumë shpejt edhe ambientohen në muzikën e tina. Po pika kulminante ka me konë nata e Jamie Lewis, sepse është një pi DJ-ave top, edhe një pi DJ-ave që preferohet mu dëgju në plazh. Ka me performu i bjen ditë e dile në orën 12. Po edhe i bjen në natën që ajo ka me qenë, do me thonë, nata ma spektakulare dhe që ka me mri kulmin e Do me thonë është i bashkëpunim që na si, si, si shokë kena pas gjithmonë, po me eventa ju, edhe bartën ne në Ulqin. është si event realisht 24 orë pa u hiç, edhe vazhdon 4 natë të vjetë. Diell, deti e muzikë, kombinimi më i mirë pas një dimri të gjatë. Që se menoni mu knaq, jeni të mirë se ardhur, kena mu knaq gjithë së bashku. Që se menoni me najtë në Prishtinë, në Kosovë, ose ku do që jeni rrini edhe këto se edhe këto knaqëm. Në majna gjithë e festojna. S'dina mu anku se krejt jena punëtor.